Pushuesit nga Bretëria e Bashkuar reaguan të premte ndaj lajmit se vendi planifikonte të hiqte Portugalinë nga lista e destinacioneve të sigurta nga Covid, që do të thotë se ata turistë që ndodhen atje do të përballen me një karantinë 10 ditore në kthim. Pronarët e bizneseve lokale u kapën gjithashtu të papërgatitur nga ky vendim, teksa prisnin që sektori I turizmit të rihapej pas mbylljes së gjatë. Neve na u tha se mund të lëviznim, të prenotonim pushimet, të shpenzonim parat për teste, gjë që ishte një bezdi e madhe. Patëm shumë probleme duke u përpjekur t'i bënim ato. Dhe pastaj na than se jo, nëse shkoni do të mbeteni të bllokuar në karantinë. Spanja do të rihap kufit për udhëtarët që janë vaksinuar kundër Covid dhe shëtitoren Torre Molino në Costa del Sol ku hotelet dhe restorantet po hapen në përpjekje për të ripërtërir sektorin. Fatal. Jemi keq, shumë keq. Këtu në Torre Molino dhe në gjithë Malagën situata ka qenë shumë e keqe. Vetëm tani njerëzit kanë nisur të nxjerrin kokën. Si destinacioni I dytë turistik më popullor në botë, Spanja synon të presë 45 milion turistë të huaj këtë vit, më shumë se dy fishi I 19 milionëve që e vizituan në 2020-ën, kur sektori I turizmit global u godit nga pandemia.